Kullimi i tokave bujqësore të fermerëve është përparësi e punës së bashkisë Lezhë. Me mjetet dhe mundësitë që disponon, po punon me intensitet për pastrimin e kanaleve të dyta dhe të treta kulluese. Puna është përqendruar në zonat me kuota të ulta që mbeten problematike në përmbytjen e tokave në kohë me reshje, si dhe ndërhyrja në rehabilitimin e rrjetit kanaleve kulluese që nuk janë pastruar prej më shumë se 30 vitesh. Me këtë qasje punohet në gjitha njësitë administrative të bashkisë Lezhë. Siç bën të ditur drejtori i bujqësisë pranë bashkisë Lezhë Nikolin Prendi, brenda këtij viti janë pastruar mbi 130 km kanale të dyta e treta kulluese, duke bërë të mundur përmirësimin e sistemit të kullimit në një sipërfaqe prej më shumë se 4000 hektar. Gjatë këtij viti në gjithë territorin e bashkisë është hapur pothuajse rreth 130.000 metra linear apo 130 km kanale kulluese, që kanë përmirësuar ndjeshëm e rrjetin kullues në të gjithë njësitë administrative. Me ritmet e këtij viti, si dhe duke besuar në shtimin e kapaciteteve me mjete ekskavator gjatë vitit 2022, shpresojmë që rrjeti kullues në të gjithë territorin e bashkisë Lezhë të jetë eficient dhe me kapacitet plot. Shumë nga fermerët e bashkisë Lezhë gjithnjë kanë vuajtur problemin e kullimit. Përpasoi rendimentin në të miellat e tyre prej viteve që ka qenë mjaft i ulët, ku shpesh kanë mbjell dhe nuk kanë korr. Jo miell e mos korr, po tash ja mielli me korrim. Ky vend nuk ka është pastru kur. Tash me ndërhyrjen e bashkisë, ne jemi shumë kënaqur. Këtë punë që po bën bashkia Lezhës dhe KU i saj Perindreu e vlerësojnë si mjaft cilësore në sistemin e kullimit të tokave të tyre bujqësore. Për Perindreun jemi mirënjohës se ka punuar me hapjen e kanaleve të kullimit, se ka që përmit toka para 5-6 vjetësh. Zotit Perindreu e ka tregu vetën se kush është, me punimet që po bën, me qytetin, me kanalizimet, dhe me gjithë shka të cilin e ka në program. Për Perindreun, i lumë shëndurët, e falenderojmë që ka bon këtë punë. Bashkëpunimi i drejtorisë bujqësisë së bashkisë Lezhë me agjencinë rajonale të ujitjes së kullimit po ndikon pozitivisht në avancimin e grafikëve të hartuar, ku dhe këtë për yull të fund vitit po pastrohen kilometra të tjerë të rrjetit kullues. Puna që po bën bashkia Lezhë për kullimin e tokave është investimi më i dobishëm që po ndihmon fermerët në rritjen e prodhimit të kulturave bujqësore.